A keni dëgjuar për fshatin se Kiraç të komunës së Pudujevës? Atje banorët i kushtojnë vëmendje të veçantë rregullimit të oborrëve. Banorët e fshatit Cekiraç të komunës së Pudujevës janë të njohur për punën e tyre të palodhshme dhe për kujdesjen e oborrëve të tyre, të cilët janë të rregulluar mjaft mirë. E ne do t'i pyesim banorët e këtij vendi se sa kohë po shpenzojnë për të rregulluar kopshtet e tyre. Thuaj se në çdo obor të këtij fshati ka lule shumë ngjyrshe dhe dekore të kuruara me kujdes, që reflektojnë për kushtimin e banorëve për të mbajtur sa më mirë hapësirat e tyre të jashtme. Gjevit e Jupi, banori fshatit Cekiraç, tregon se një pjesë të ditës ja kushton pikërisht kujdesit për kopshtin. Edhe nonën që ashtu e kom pas, dhe më thonë ka pas si qëtë gjithëherë, e qefën lula edhe me i po edhe unë të me i kom prija saj edhe e kom marrë do më thonë qatë mësim saj, kom pas qefë gjithere, me kon i frest, ambjendi me kon i mirë, me lule, me gjitha. Unë e kam cek edhe njerë edhe nërë 2 orë nuk jetë, thot dikush, ma pak ma shumë 2 orë, eventualisht ma shumë, dohet me i përkushtuë luleve, oborrit. Pishave dhe gjithë shkapit. Ju përbes, a mu më ndihman groja. Më ndihman edhe nuk pritan hizbila e ma tepër. Ju rrën gati kur s'kam kone, se une jem edhe angazhum edhe me punë tira. Ju rrën gati edhe s'ma prish edhe normal dyt. Nuk kam kur far vretje, në kërkan sendhuja t'i shojnë. Vinë gjinja, hinë qërtone jëmë që të ullin, a bënë e bojmë një foto. Bënë s'ka problem. E bojmë edhe e bojmë foto. Aja është kësnesi. Po normal është kësnesi. është kësnesi, delë për shemull në Bartonin. Janë i shef gjithat mirat i shef edhe të rjek edhe me punuhe. Oborri i Gjevit është një oazë gjallë me një gamë të gjerë lulesh, duke krijuar një ambient gjallërues e të jetë mikpritës. Është e rrallë të gjesh një obor të parregulluar në këtë fshat, ku për kujdesja për ambientin është bërë një traditë e çmuar, thot Gjevit e Jupi. Përgjithsi jem afër 200 shtëpijim në fshat. Gjitha i kanë kopshtet e mira. Asë një nuk mundësht me thonë që të mundët eventualisht 1, 2, 3, ama gjithë i kanë të regullume edhe i mbojnë, i mirë mbojnë mirë kopshtet. Te one kanë shumë rëndësi. I japin ambientin, i japin oksigenin, gjithat mirat kemë për lullet. One kom pasë që gjithë here, po së më i me thonë tash nashtë adhe dikosht, po ka që po si ka mundësit ose nuk mundët me i najtë gati veç kryësë kërja. Une kam dëshirin që gjithë fshati me i kanë në gjajshëm. Po, une besa një pe kam 30 qarë, a i më në gjithë gjysh, a që me i ujitëm lullet. Edhe me të të me filloj, ditën më në gjithë, i ujitëm edhe gjitha qëtu. Përbesin me nuk i kom gjejë, si në gjejë, fak, veç kom qefë gjitha lojnët me mujtë e me i pas, është jeshi, është knasi me i pas. Ma dhaj nuk, veç të më pëse për shemën, tash është ko, koha gjithë shkafe është mirë, pëse mos me rëgullu për shemën gjithë. I veçan fshatin, po të na nuk ka, shumë pak edhe s'ka bje. Së mund është me thonë 1, 2, gjitha e në të regullume. Mëndohëm me i pas jërë që kem i natin dhe i tjetrit, po mëndohëm gjithë me i pas të në gjajshme. Qërë, këta kam kusherinën e pare, kam këtë, delë për para i ujit mijat dretat se ka problem kur. Dalë une për para i ujit se kam të lashe e eqë njëjtë, si kur me kam zbashku një shpi.
Se Kiraqa ndër tjera është njëhet edhe për pastërtinë dhe madje cilësohet si një ndër fshatrat më të mirë mbajtura në vend.